Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të nderuar televizionistë, jemi përsëri në studio për të vazhduar me ciklin e temave mbi degët e besimit, bisedën tonë me hoxhallart, bisedat që kemi pra me hoxhallart të ndryshëm për të vazhduar në këtë cikël, pra në këtë emision konkret me temën halali dhe harami në Islam, një temë që është shumë e gjerë, që normalisht është me të vërtetë shumë e gjerë për të sqaruar, por ne do të mundohemi të japim disa koncepte të përgjithshme me hoxhën tonë Abdullah Nelën, të cilit fillimisht i urojmë mirë se ardhën. Selamu alejkum. Aleikum selam. Pra, të nderuar televizionistë, kjo është një temë që të gjithë hoxhallarët e rrahin vazhdimisht edhe në derset e tyre dhe edhe në xhamitë e tyre dhe kudo që ndodhen në biseda apo në këshilla të ndryshme, hoxhallarët na këshillojnë rreth halalit dhe haramit. Por se ne do të merremi në një farë mënyrë sonte më tepër me konceptin e ndërhoxh. Prandaj edhe ne do të dinim prej te si mund ta konceptojmë halalin dhe haramin në këtë prizëm, me që po i trajtojmë të dyja njëkohësisht, le të themi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Me emrin Allahut dhe gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falënderimet e takojnë Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam. Njeriu në shoqërinë e tij po ta shohësh të gjitha shoqëritë, të gjitha bazat, në të gjitha thet mund themi në thojza, e saktë qoftë rruga aty në apo e gabuame, kanë gjona që të cilat i japin një aprovim, e ka shumë gjona tjera të cilat i ndalojnë pasuesit e tyre ndjekësit. Kjo ka qenë pjesë e shoqërisë. Ose çfarë themi neve në gjuhën e sotme, halali e lejumja dhe harami e ndalumja, të cilët robi privohet nga veprimi bërja e saj. Kjo është pjesë e jetës. Ndoshta edhe ata të cilët janë rritur në kohën në të cilën ka qenë edhe feja e ndalume. Shpesh herë i ndigjoshin njerëzit me thonë, mos e bo këtë gjë sa është keq. Ose mos e bo atë gjë sa është keq, nuk bën mirë. Që është kjo koncepti i halalit, haramit, të ndalumes, privumes me i bo disa gjona. Edhe është pjesë e shoqërisë. Është pjesa amanetit që Allahu subhanahu wa taala e ka zbritur në tokë. Mirë po, kujt i takon kjo gjë? Kjo e drejtë. Ai takon njeriu që më bë me caktu si mas shefi i tij, kjo është halal, kjo është haram, ashtu sikurse neve i gjejmë shembuj të shumt në librin e Allahut subhanahu wa taala ku i cek këto pika, emlehum shuraka u shara'u lehum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, a mos ata kanë ortak të cilët i lejojnë, i aprovojnë atyre gjëra fetare, koncepte për të cilat Allahu nuk u ka dhonë aty në leje. Allahu e din më së miri se ku është e mira dhe e keqja për robin. Edhe prandaj është ai i cili ja ka dhonë këtë atribut, ja ka heqë njeriu, sepse njeriu nuk e din se ku është e mira dhe ku është e keqja e tij. Por sa ai që i ka kriju, duke qenë se ai ja din atë, atëherë i ka ngel e drejta absolute për të caktuar një diçka që është halal ose haram, e lejuar ose ndaluar vetëm Allahut subhanahu wa taala. Për këtë pikë Allahu i konsideroi dietarët, i konsideroi murgjit e ehli kitabit ose të hebrejve, i konsideroi si zota, pra njerëzit i morën ata për zotra. Thot Allahu subhanahu wa taala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Pra i morën murgjit dhe dietarët e tyre si zotra përveç Allahut. Njëri nga sahabët, i cili kishte studiu, i kishte lexuar librat e mëparshëm, thot, po nuk i kanë adhuru. Pra nuk shkoi njeri me i bë sejdë murgut, nuk shkoi njeri me i bë sejdë, me ju fal, me ju përul dietarit të tij ose murgut. Thot profeti sallallahu alejhi wasallam, po mirë thot, a nuk ju a bërin, nuk ju a bonin aty në haramin halal dhe halalin haram? Po tha, kjo ka nof. E po ky është adhurimi i tyre. Kjo është ajo bindje, sepse ti kur ai të thot një diçka që kjo është halal, kjo është haram dhe ti i bindesh, pra ti e ndoqe atë, ti e pasove atë, ti u përule këtij urdhri, kësaj vepre që ai e bëri. Thot Allahu subhanahu wa taala, kul araitum ma anzalallahu min rizqin fe gjaaltum minhu haramen
wa halalan kul Allahu adhina lakum. Thuaj, thotë Muhammed, a pat ju atë riskun që e ka zbritë Allahu subhanahu wa taala, atë furnizim, edhe ju bot për këti risku, fillut edhe ndatë, seleksionut, që kjo është halal, kjo është haram, a mos vallë Allahu ju Allah këtë drejt, apo ju për shpifni ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe në një ajet tjetër, i dhe një kufi, وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُوا أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ لِتَفْتَرُوا عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, dhe mos folni, mos rini duke caktuar që kjo është halal, kjo është haram, edhe të shpifni, të gënjeni në emër të Zotit, kur ju nuk e dini. Pra nuk është një diçka mas qefit, mas dëshirës së robit, por se është e drejtë absolute Allahut subhanahu wa ta'ala, وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ. Dhe ju a ka bot qartë juve, ju a ka nda se kush është halali dhe kush është harami, pra një ekskluzivitet i vetëm Allahut subhanahu wa taala, krijuesit gjithësisë. Alhamdulillah. Ju përmendët pak këtë, por do donin ta zgjeronin pak këtë konceptin, le të themi, që të bërit halal apo haram për dikujt, domethënë. Çfarë ndodh? Do dëshëm të dinin tash nëse dikush vendos siç kanë vendosur ata, ne e kuptum që është haram, por nëse vendos dikush si që vendosin të murgjrit, qoftë krishterë apo hebrejnë, dhe më thënë që, qëfar ndodhë? Profeti sallallahu alaihi sallam e ka sulmu ose e ka kuru këtë, të themi këtë anën, e ashë për anën e vrajsht të njerëzit. Se përshemë, robi, edhe murgjërimi, pse e bon ato që e bon? Që gjasme ta privojnë veten e tyne nga të mirat, edhe ti afron ti përkushtohen gjasme më shumë adhurimit me konceptin e tyne. Prandaj edhe profeti sallallahu alejhi wasallam çfarë thot? Helekel mutanatti'un. Pra janë shkatruar ata të cilët e ashpërsojnë, e bëjnë një diçka më të shtrëngut, më të vrasht, më të sert, e privojnë veten e tyne. Jo, unë kshu du me bë, s'du me i dhon aj shumë liri vetes time. Po pritse profeti sallallahu alejhi wasallam thot: "Bu'ithtu bil hanifiyya samha." Jam dërgu ma të fejnë e drejt, ma të fejnë e pasër, ma të fejnë e cila është e gjërë, është e lehtë, është e butë, je e shtërngutë, je e vrajshtë. Dhe më dhënë, si kurse mund të ketë konceptin dikushi. Në një hadith, kudësi, thot, profeti sallallahu alejhi dhe sellem në atë që transmeton nga Allahu subhanahu wa ta'ala, thot, inni khalaqtu ibadi hunafa, i kam kriju robët e mi të pasër, me një natyrë të pastër, një natyrë të qetë, domethënë e cila ka atë premisin me ju bind Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, çfarë ndodhi? I sulmun ose ju afruan atyre shejtanët dhe i devijuan nga kjo gjë dhe ju a bën haramin halal dhe halalin haram. Pra, është bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala, e cila do të thon i lën njerëzit, do të thon që ti të ndjekin atë fenë e pastër, fenë e butë, fenë e gjerë. Prandaj, ashtu sikurse e cekëm dhe më parë, që Allahu subhanahu wa taala i konsideroi në ajetin e tij murgjit dhe dietarët i konsideroi si zotra, sepse njerëzit ju bindën atyre duke lënë, duke devijuar fjalën Allahut subhanahu wa taala. Kemi raste të tjera se çfarë boshin, çfarë bonin njerëzit. Dhe si Allahu subhanahu wa taala u tërhoqi vëmendjen, çfarë bonin për ju mushte me një atit, nëse deveja pjell 5 barqe, bar do të thon, fëmia e mas fëmi mas asaj klyshit të 5, atëra ajo u lente, e lirë. As nuk u hypte, as nuk u përdorte para si gjë, as nëse vinte ke ujti ose ke ushimi nuk u largonte prej asaj, duke marrë, domethënë, e privonte ai nga çdo gjë. Ose vinte i rast tjetër, nëse shindronin, do të thotë. Po, e shindronin. Nëse delet ose dhën për shemb, nëse linte femër e theshin për veten e tyne. Nëse mashkull e boshin kurban për zotat. Nëse linte një femër i mashkull me i bark, atëherë elvosile. Ky mashkull ju bashkangjit motrës tij, prandaj nuk e theshin për zotrat e tyre. Të gjitha këto gjona i merrshin, domethënë, gjëra të kota të cilët
ju afroshin për shembull, kjo ajo, kjo adhurimi i tyne i shtrembët, ke idhujt e tyne duke e bo, duke i ndalu gjonat halal. Në një ajet tjetër, duke i sqaru këtë situatë, Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, ka përmbledh Allahu subhanahu wa taala një diçka. Thot: "Kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan." Thuaj Muhammed që Allahu subhanahu wa taala i ka ndalu të këqijat, fllisinat, çfarë është e dukshme dhe e fshehtë, domethën në çfarëdo lloj gjëje. Wal ithma wal baghy bi ghayri al-haq, dhe zullumin, veprën e lig, zullumin pa drejt, pa drejtësisë, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, dhe ti bëni shok Allahut subhanahu wa taala, dhe e fundit, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, dhe të thoni për Allahun, për fenë Allahut, atë që ju nuk e dini. Se kur ti thuë që kjo është halal, kjo është haram, je duke fol për Zotin, edhe ti je duke fol me ignorancë, pa dije. Prandaj dhe Allahu subhanahu wa taala këtë vepër, me fol për Allahun, kë halali harami, për fenë e Zotit, pa dije, e ka bërë në një grad në këtë ajet më të lartë se sa shirku. Se vetë shirku, se shirku e treta, edhe të folësh për fenë Allahut, bësh halalin haram, bësh haramin halal, të privosh njerëzit, të folësh për që Zoti ka thonë kështu, Zoti e ka bë halal, edhe ai nuk e ka bë, Allahu subhanahu wa taala, halal ose haram, një diçka që ti e merr, e konsideron të tillë, atëherë ti ke hyrë në kompetencë shumë më të madhe. Subhanallahu, atëherë pse është bërë haram diçka? Se dhe kjo ka urtësinë vet. Padyshim. Nëse neve do të shohim të gjitha gjërat të cilat janë të ndaluame, do gjesh që ka një lidhje midis dëmit që ata mund shkaktojnë. Allahu subhanahu wa taala e ka bërë të qartë në Kur'an, kur flet për profetin sallallahu alejhi wasallam dhe i thot, u bën thirrje ehli kitabit, të krishterëve dhe hebrejve, që ju e gjeni profetin Muhammedin e gjeni ke librat e juaj, se çdo profet ka fol për Muhammedin sallallahu alejhi wasallam. Dhe çfarë thot ke veçoritë e profetit sallallahu alejhi wasallam, ju lejon atyre të mirat dhe ju ndalon atyre të këqijat, të dëmshmet. Pra, ka një lidhje midis haramit dhe dëmit që ato mund të shkaktojnë ke njerëzit. Nuk është të thonë që që kur herdhi ligji, vendimi nga shëriati, që një diçka është ndalume, që ta morim vesh neve, ose ta mershim vesh brezi sahabeve, se kjo është dëmshme. Por se ajo ka lidhje, në shumë gjona, në kohët e sotme, i shohim që shkenca me studimet e veta, me arritjet e veta, gjenë për shembull dëmët e alkoolit, dëmët e mishit të derrit, konsumimit të mishit të derrit, dëmët e imoralitetit, qoftë ke personi, po qoftë edhe në shoqëri, dëmin e bigjozit, dëmin e kamatës. Pra neve i shohim tashti me studimet që vetë, për shembull, bota perëndimore mund t'i bëj, gjejmë, domethënë, dëmin e tyre direkt ose indirekt. Pra, Allahu subhanahu wa taala kur na ka leju, na ka leju atë që është e dobishme për ne, e ditëm apo se ditëm atë. Dhe kur na ka ndalu atë që është e dëmshme për ne, e ditëm apo se ditëm. Sot apo nesër do ta mësojmë, nëse neve do ta kërkojmë me thelb. Pse është haram kjo? Pse është haram? Nëpërmjet studimit, nëpërmjet thellimit në studime të gjërave. Po atëherë si mund të konsiderojmë cila është origjina e gjërave? Si mund ta konsiderojmë? Janë hall. Allahu subhanahu wa taala ka kriju njeriu, ka kriju dhe shumë gjëra për njeriu. Tek gjërat që ka robi ose që ballafaqohet, kemi adhurimin që është lidhja e tij me Allahun subhanahu wa taala. Kemi marrëdhëniet njerëzore, marrëdhënie me Allahun që është adhurimi, marrëdhënie njerëzore, po kemi edhe konsumimin e atyre që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala në këtë botë. E kemi fjalën, ke ushqimi, ke gjërat, do të thonë pirja, ngrëmja, mishi, të gjitha. Dhe nëse do ta shohim dietarët duke hulumtu në Kur'an, do të shohim që kanë përmendur dy baza të thella. Rënjë thella, dhe më thonë, një disë të cira ndërtohen shumë, ndërtohet, dhe më thonë, një diçka
koncepte bazë të fesë në këto dy gjëra. E para është që origjina e adhurimeve është ndalesa. Pra nuk e adhuron robi Zotin mas qefit vet. Kështu du me e bo unë adhurimin, kështu du unë me u afru ke Zoti. Robi nuk adhuron tjetër kënd përveç se Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk e adhuron Allahun vetëm se me atë gjë që e ka urdhëruar Allahu me adhuru. Neve na ka ardhur shpallja që me fal 5 namaze. Jemi urdhëruar me fal 5. Nuk mund vi robi të thotë unë duam me fal 6. Sepse Allahu këtë ka urdhëruar. Nuk do që ti të adhurosh Allahun mas shefit tat. Porse me atë që të ka ardhur nëpërmjet shariatit, me atë që ta ka treguar, ta ka bërë rrugën qartë profeti sallallahu alejhi wasallam. Një ditë për ditë shkur ishte me sahabët, bëri një vizitë të drejtë dhe thotë, kjo është rruga në të cilën jam unë dhe shokët e mi. Pra kjo është rruga e drejtë, Kurani, Suneti, tradita e profetit sallallahu alejhi wasallam. Edhe kështu hecën dhe brezat e parë. Kemi anën tjetër e marrëdhënieve, gjëra të tjera, dobite, marrëdhëniet e ushqimit e këto. Çfarë është këtu? Këtu origjina e asaj që ka kriju Allahu subhanahu wa taala në tokë, është që është halal që robit i konsumojë gjitha. Vetëm nëse ta ka përcaktu një diçka që këtu është harami. Do të thonë ti ka vu pika. E ke halalin e ke një fush të gjerë. Për shkak të mishit kemi të gjithë mishat janë halal, por... Po ke gjora që i ka caktu. Do të thonë deri. Po ato që kanë, ato kafshët e egra që kanë dhomët, ne i themi dhomë qeni, po në arabisht i thonë e njab, do më thonë dhomë, ato dhomët e dalë. Ka dhonë një koncept. Kush, gjdo kafshë, cila i ka ato dhomët, që, mund të themi dhomët e qenit, që ka të mdhej, kafshët e egra, janë haram. Pra, ta ka caktu ty se kush është harami, ta ka qercu. Gjdo loj kafshë që ka këtë loj forme, ka marru, kjo është harami, tjerë ti ka halal. Derin ka kriteret. Ti ka dhonë kriteret, do më thonë, e haramit. Thotë Allah subhanahu wa taala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Ai i cili ju ka kriju juve në tokë gjithçka. Pra ju ka bërë gjithçka në tokë. Edhe pastaj ti ka përcaktuar haramet. Në një hadith thot profeti sallallahu alejhi wasallam, atë që ka bërë juve Zoti halal, është halal, atë që ju ka privu nga ajo, është haram. Aty ku ka hesht, lejni se është mëshirë e Zotit, pra ne mos gërmoni thellë me to. Se ka gërmoshin bile se dhe profeti sallallahu alejhi wasallam, nxisë do të thonë ai robi më si më thon, robi më i ulët ose mund themi më negative është ai i cili vjen në pyet për një meselë e cila nuk është bë haram, edhe bëhet haram për shkak pyetjes së atij. Pra lene, atë kalon Allahu subhanahu wa taala, do të thonë të qetë, të rehatshëm ose nuk ta ka cek një meselë për shemb prej meseleve, atëherë mos gërmo thellë me të edhe të të bëhet haram ty për shkak se ti gërmove dëshë me i gjet funin muhabetit. Lena Allahu subhanahu wa taala nuk ka harru. Nuk harron. Nuk harron, nuk ka harru. Prandaj ata ka bëu qartë halalin, ta ka bëu qartë haramin, gjërat e tjera të ka hash lenë. Alhamdulillah. Ndërruar, hoxhën, ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër, një pauzë dhe do të rilidhemi përsërit për të vazhduar bisedën më tej me hoxhën ton Abdullah Nelën. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të ndërruar, të rishikues, jemi rikthyer në studio për të vazhduar më tej bisedën tonë mbi halalin dhe haramin me hoxhën tonë Abdullah Nelën, me cilin po diskutojmë më tepër nga pikpamja e koncepteve, pra ashtu që të krijojmë më mirë, mendon hoxha, të krijojmë konceptet hoxh tek njerëzit, konceptet bazë dhe pastaj njerëzit e kanë edhe më të mundshme për dalluar halalin, për dalluar halalin dhe haramin. Atëherë Zoti na ka dhënë disa gjëra në një krah. Ndërkaq në nga krahu tjetër në ka dhënë dhe gjërat e lejuara, pra, që janë halale. A mund themi se i ka kompensuar, në ka kompensuar me halalin, haramin? Me shumë biles, po të shohë është dhe më thonë, rrethin e halalit shumë herë më i gjërë sësa rrethi që ka harami. Nuk kalon gjë, nuk të kalon gjë mangët që ti
të kyrësh, të shohësh ke harami. Në asnjë, qoftë ka veshmafja, qoftë ka ushqimi, qoftë nga apirja, çdo gjë. Prandaj edhe cekëm më përpara që baza origjina e gjërave është halalliku. Pra janë halal vetëm ajo për të cilën ka ardhur i diçka, domthonjë që është haram. Edhe ti ka bërë të qartë. Nga ana tjetër, nëse të ka ndaluar një diçka, të ka lejuar edhe diçka tjetër që është akoma më e mirë, akoma më dobishme. Për shembull, i largoi njerëzit nga fallet, me hut fallt më përpara, ç'a bonte ai? Donte më unis për udhtim, thonte, "Ja, dita e martë është ditë tersi. Nuk duhet më udhtu." Ose merrte pllumin e hutte. Po të ikte djathas, udhtonte. Po të ikte majtas, nuk udhtonte. Po të ikte drejt, e provonte një herë tjetër, e shtynte vendimarrjen. A do? Ta zëvendësoj me namazin e përzjedhjes, namazin e istiharës. Pra madhurim, sepse kush e din? A e din plumi se çfarë do të ndodhi, kush është më e mira për ty, apo e din Allahu subhanahu wa taala që të ka kriju ty? Pra ti mbështesesh Allahut subhanahu wa taala në atë vendimarrjen që do më bë ti. Edhe Allahu subhanahu wa taala ta lehtëson rrugën. Pra ke namazin e istiharës. Ka ndalu kamatën, që ka zullum fitim për fitim, pa djerës, kur i themi. Po t'ka leju tretinë dhe e ke fushë të gjonë që ti me u furnizu. Po t'ka ndalu pije dese, të cilët të thejnë në dëmë, qoftë ke trupi, qoftë ke logika e robit. Po mere sa fruta ke që ti me bo lëngjeve. Kem qërë me pi, nuk është se ka ngellë puna vetëm ke alkoli. Të rakia, po të vera. Kja rakia vera. Pra, do në thonë, sa është ajo? Është e vogën në krahasim me pijet e shumë të frutave. Përse e gjerë robin, do më thonë që e qo shejtani që mere frutin halal edhe qite pijet haram. Po boje long halal kër i thonë. Ta ka lecu Allah s'pona tala, nuk ka ngellë puna vetëm ke harami. Pra, përmbledhja tyne, ka leju atë që është e mirë, e dëmshme për trupin të atë, dhe të ka ndalu nga jo e cila është e dëmshme për trupin të atë. Dhe kjo e lejumja, kjo që është e dobishme për trupin të atë, është shumë herë, më gjërë, se sa jo e ndalumja. Nëse do të apërmledim, kullat e vrojtimit në kufi janë të pakta, pavarësi se kufitara shumë e gjënë, kullot në fje kje shumë të gjënë, vetëm ka vu pikat e orientimit, kujdes këtu, kujdes këtu, kujdes këtu, domethënë, si domethënë që me jurojt robi. Pra, halalin e ke shumë herë më të madh se haramin. Si mund të jetë edukimi gjërave që të çojnë për drejt haramit? Kur Allahu subhanahu wa taala ka ndaluar një diçka, ti ka ndaluar edhe ato burimet që të çojnë aty ke harami. A nuk është thjesht domethënë që ti e ke këtë haram, porse mund të përdorësh pika tjera? Jo. Të ka privu dhe thellë që ti mos të arrisësh në gradën e fundit. Aty, nuk mund të themi ne, nëse robi do të meret për shembol me shikim, elqo shikimin e ti. Pa jo, shiko nëj gazeta, nëj revist, po kalon në për filma. Po kjo është nëzitje, dhe sa qëkosh një moralitet. Pra, nëse robi një diçka e madhe është haram, zinaj, imoraliteti, vjedhja, po të kanalua dhe ato gjona që të qënë rëshveti, po të qënë me hongër paret pasurit tjerve, pa të drejt. Shkoaj, nuk e ka gjone vetë, nuk e ka tokën e vetë, nuk e ka shpine vetë, shkon, jep rëshvet, dhe thënë, ndohë që gjitha rrugët, dhe e sa të shkojt, boj atë që është harami mëj madhë, që është me hongër pasurin e tjerve, pa drejt. Pra, është ndalu një diçka, janë ndalu edhe rrugët, burimet që e furnizojnë, ose të qojnë ty ato shtigje me bo këtë haram të mafë. E qartë. A mund themi se lejohet që të bësh hile për diçka që duhet bërë, por është haram, le themi? Allahu subhanahu wa taala për këtë çështje na ka sjell një shembull në Kur'an prej bani Israilve, hebrejve. Një shembull i qartë fare. Allahu subhanahu wa taala i ndaloi që ata të peshkoshin ditën e shtunë. Dhe çfarë bën? Ne s'po peshkojmë ditën e shtunë. Shkon ditën e xhumë, hudhën rrjetat ose hapën gropat. Edhe vinte batica. Vinte deti. U mushte. U mushin gropat, rrjetat me peshë. Hikte, vishin këto të dielën që me marr peshin.
Po ne s'kena përshku ditë në shtunë. Ditë në shtunë, ato, do më thonë, ditë në shtunë vinë të peshku më shumë. Ditët e tjera vinë të më pak sprovë, për Zotit, që me pasë sa do i binden. Edhe ato doshën me dredhu pak, do më thonë, ne nuk përshkojmë ditë në shtunë. Po i hedhim rjetat të premte dhe i marim të djelen. Pa, Allah, shumë ta, Allah, i mëzkoj për këtë vepër. Pra, me bo hile ti, rrug të devijume, që ti, ti lejosh vetestate, ta qush për shembull pije energjike, një pije alkolike, ta qush ti pije energjike të jep energji. Po pse i vunë ti një emër të bukur, një emër të mirë? Pse i quajt ti kamatën fajde, po merr fajde, po merr domethën risk, domethën nuk është kamat. Ose borxh me përqindje. Borxh me përqindje, e kupton? Pse i ndrove ti emrin, nuk ka për ta bë halalate. Pra, domethën hilja për tek harami futet ke harami. Nuk pra, sa do që ti të ndryshosh termat, nuk e bon halal do. Thelbi është ndalimi, ja sa i gjëja. Pa. Është e vërtet. Atëherë mund të kalim edhe një moment tjetër, sepse kemi edhe një moment tjetër që është një jeti. Shumë, ne mund të kemi një jetë mirë. Qëllim të mirë. Në këtë gjë që për shumë që po të diskutojme, bë një dredhi, një hile, për me arrit një ndoshta që një gjë që ne mendojmë të mirë. Njeti është nga gjërat mund të themi më kryesore. Prandaj e kanë cilësuar dhe dietarët hadithin që flet për qëllimin, për njetin, nga hadithet e mëdha të fesë, sepse çdo punë futet njeti, çdo punë. Mirë, po kemi dy gjëra. Kemi gjëra vepra të lejuara, kemi vepra detyrim, që janë farzet, vaxhibet, që ti duhet ta kryesh patjetër. Kemi gjëra të lejuara, me hunger, me pijë, me flet gjumë. Gjëra të lejuara, do të thonë që janë dobi të trupit, pra këto. Mirë po, robi këto vepra të lejume, me njetin e ti të mirë, mund t'i bëj adhurime, vepra me të cilat ai merë se vape. Ti ulesh për shembull me shoqnin, dikush mund të ketë një problem në gjë, më u qetsu, më ashtu, me ja heqi qikatit, po morësh problem ke kjo. Ti mundosh të flesh gjumë pak herët që të ngrehesh me falë namazin e sabahut, po morësh problem ke kjo gjumë. Pra, kur bjesh në gjumë, të bjesh me këtë njetë. Me këtë njetë, po bje pak herë. Po merë sa... Ose po bje me fletë që të qonë. Të konsiderohet adhurim. Ti ushqie trupin që të kesh takat për shemë, dhe ushqie trupin mirë me gjotë pastër, dhe me thonë që ti të rush njetit, dhe të kesh mundësi me bë adhurim e sa më shumë. Kesh mundësi me agjeru, të kesh mundësi, dhe me thonë, me u falë më shumë. Pra, kjo punë e cila në origjinë, është diçka lejume të kthehet ty në adhurim. Mirë po njeti i mirë, kurse si nuk e justifikon punën e keqe. Pra, shkon, bëni moralitet që të ushqej fukaret. Po i gjenaj punë të hajrit ti edhe ushqej fukaret, pëse të shko shkej i moraliteti. I fut paret me kamat, se unë dhe më thonë, po mos i qot paret ke kamata. Mos e merë me e bo haramin, se gjas me ti të shkosh edhe të ushjesh i fukarat, bosh i bamjërësia, atë shkosh në dërtosh një gjami, po ja, nuk shko kjo punë. Po, dhe më thonë një... Dhe të marrësh para me, në bankat me kredi, për shumë me bëj një biznes, apo me bëj një gjami. Jo, kjo, me bëj gjami nuk lejohë, pse? Po, me njetin e mirë, pra që të bëj një gjami? Po, njetin e mirë, po, vepra është e keqe. Njeti i mirë nuk ta justifikon ty kursësi veprën haram, a i cili, thot profeti sallallahu alejhi vesellem. Përfiton një risk haram dhe jep sadaka me te, nuk ka shpërblim. Nuk merë shpërblim. A bojë sa dushti. Amo varet dhe më thonë që mund të marrë gjunaf për atë vepër, po jo se ti e shklave, dhe më thonë atë gjunahin tatë, sepse ti dhe sadaka. Njëti i mirë nuk ta justifikon të veprën e likë, veprën e keqe. Në hasë edhe jam tuk e bo una këtë haram, se kam una një qëllim, një diçka të mirë gjasme më dhore. Ja, s'ta justifikon të njëti i mirë, që të taboj haramin halal. Alhamdulillah, kemi halalin, kemi dhe haramin. Kemi dhe ndoshta mund të themi një zonë gri, pra, ose ato zonë që, ose mund të pyme në një zonë që kemi dyshime. Si mund të konsiderojmë, pra, gjërat e dyshimta? Këtë në e botë qartë neve, një hadith nga profetja sallallahu alaihi wasallam, ku thot, halali është i qartë, harami është i qartë. Edhe mbi dy tyre ka gjëra të cilat janë të dyshimta, nuk i din ato gjëra, ose holsinë e tyre, shumica e njerëzve.
Mirë po ai i cili i ruhet gjatë së dyshimit, ka ruajtur atë fenë e tij. Atë ka sjellë një shembull profeti sallallahu alejhi wasallam, si puna e atit i cili i ruan gjën e tij, do të thonë kopen e tij, e ruan afër kufinit të mretit, tokave të mretit. E ruan muke kufini. Mirë po shumë lehtë, shumë kollaj mund të kalojnë delet e tij tek toka e mretit, mund të kalojnë ke toka e huaj. Prandaj ai i cili i largohet asaj dyshimtes, ruat e fenë e tij derisa të pyesit Zotët e dijes, ata që kanë më shumë njohuri që t'ia qartësojnë çështjen. Pa mos shkosh direkt ajo e dyshimta, është i çik problem, domethënë sepse robi mund të bëj shumë lehtë në haram. Por se duhet pyesi, duhet sqarohet, domethënë për çdo gjë e cila është e paqartë për te, pyesi ata që mund t'ia qartësojnë për njerëzve të dijes. Pra dhe kur ka dyshime në vetvete për ndonjë diçka, mirë është të këshillohet. Patjetër. Besimtari. Patjetër, mos bojnë kokën e vet kur thon. Po. A mund të bëj këtë një përjashtim për haramin? Për shembull, një gjë që është haram, a ndodh që mund të ketë përjashtim? Kurse si. I gjë që Allahu subhanahu wa taala e ka bëu haram, e ka bëu haram për gjithë. Jo për i grup, është haram e për i grup, është halal. Ne kemi një historin kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam ku një grua prej ansarve edhe ishte me familje e njohme. Çfarë bonte ajo? Merrte flori gjasë me borx, pasi far kohë e bonte të harrumë, thotë, "Ai më kanë humbë, më kanë vjedhur." Do të thonë, ishte një mënyrë vjedhje. Kur qatcu çështja e saj, edhe kapën dhe do të thonë do u zbatonte ligji për të, thonë, "Po ti folin nga njëri të ndërhyjmë tek profeti sallallahu alaihi wasallam që me ia zbut dënimin." Dhe kë gjetën një person të dashkë profeti sallallahu alaihi wasallam, Usama ibn Zeid, dhe shkon dhe i fol profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe mërzitet i dashmi Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe thot një fjalë të madhe. Vallahi thot, nëse Fatimia bija Muhamedit do të kishte vjedh, në një transmetim thuhet do t'ja priste asaj Muhamedi dorën. Pra, qoft vajza ime, tjet kush tjet, është një diçka që është haram, është për gjithë. Jo ai për fukaran që është i dobët, është haram, e në para të zënginin e ka halal dhe i ka gjitha dyret e hapme. Pse nuk është i mbrojtur, pse është i dobët, edhe të shkosh edhe t'ja bëj robi, ai që ka fuqi, ka potencë, ka miqësi, t'ja bëj halal vetes vetë. Domthon ti shtypi njerëzit, ti bëj zullum aty ne jo. Harami është haram për gjithë, vjedhja është vjedhje për gjithë. Qoftë me kollare, qoftë pa kollare. Harami është haram për gjithë, nuk ka veçim grup ndaj grupi. Gjithsesi, do të donin dimë, a ka ndonjë rast ose a ka raste kur diçka që është ndaluar mund të bëhet e lejuar për momentin? Allahu subhanahu wa taala duke e ditë më së miri natyrën e njerëzve, natyrën e robëve, dobësinë që mund ketë. Ne nuk i dim se si vjen rrethanat e jetës. E pa Allahu subhanahu wa taala nuk i mçefet gjë. Dëgjojmë se në katër ajete në të cilat është cekur, janë cekur ushqime të ndaluara ose mishra të ndaluara, ka përmendur Allahu subhanahu wa taala diçka. Faman yadurra ghayra baghin wala adin fala ithma alayh. Mirë po thot, a i cili i nevojitet, ka një nevoj elementare, një nevoj të madhe, pa pas qef për te, pa pas qef, do më thonë, me e kërku, do më thonë, shuqy që mund dolim shteg, me e bo një dhe për haram, nuk ka gjuna për te, robi mund finë rëthana, ku ka zi, ka uri, qar do boj, po mund detyrohet ai me therë që jeni në ushqy, që jeni në shtaram, po që do bëjt? Ska ushqim tjetër. Pra mund detyrohet, kanë gjeli vetëm shkretir, nuk ka gjeti e zemë për shemën një dërë, po do ushjet, ma i qikë dhe më thonë, të ushjet pak të forcohet, që të arri të akaloj këtë zonë dë vështirë. Pra i kalën robit, Allah subhanahu wa taala, një hapësir, ku nëse aj ka një nevoj elementare për jetën e ti, ja se ke qef ti, do më thonë, një nevoj e vogële dhe thua ti, hajde se po e më në të syni, se unë jam nevojtar.
Jo me justifiku veten, sepse këtu vjen rregulli i tjetër, ku thot nevojat, do të thon, përcaktohen sipas asaj gjendjes së tyne. Nuk marr robi atë rahatinë vet. Jo, jo, tu kemi çështje jete a vdekje, apo ka i diçka, lecim. Ishte sahabiju, të cilin për dhunoshin shumë, edhe i thoshin, shaje Muhammedin, sallallahu alaihi sallam. Edhe foli diçka. I thot profeti, sallallahu alaihi sallam, si e një zemrën, i thot të mbushur me besim. Thot, nësa ata kthehen me të lëndu ty, ktheo edhe ti ke fjala. Pra luje vetën tate. Nësa ata të lëndojnë, dhe me thonë se ishin duke e vra. Pa më zemra ti, nuk i bon të me i thonë të fjallë. Pra këtu marim, dhe me thonë që nëse je, ka situata shumë elementar, shumë dhe me thonë shumë të nevojshme, jetike, atëre ka vend ku lejo të robit me përdorë diçka, dhe me thonë, prej asaj që cila është ndalume, aj sa aj ta kaloi këtë gjendje kritike që ka. Ashtu si që ndodhe lethemi edhe mas 67-ës në Shqipëri, por edhe në shumë vende tjera që marksizmi dhe regjimet komuniste, sidomos ku që shumë e theksuam luftën ndaj fesë dhe hoxhallarët u luftuan pikërisht për këto gjëra. Po, historitë janë shumëta. Tu mund të kujtojmë çata agjërimi që kërkonin, t'u aprishin agjërimin dhe le të themi këtu bën prindërit tanë Nështëta, unë nuk e kam jetu, po prinderit ta në kanë jetu. Po. Kishte persona, dhe më thonë, apostafat që shkoshin edhe nga të morin. Vene vene, se nuk është se ka qene gjitha në përgjësi, kishte shumë prej tyne të cile, dhe më thonë, e kishin urejtje vetjake, dhe më thonë, edhe shkoshin me imponu, po kanë sakrifiku shumë që ta agjëroshin. Po. Të nërëmër të lishikuas, kjo ishte, le themi, tema personte, ne do të vazhdojmë më tej këtë bisedë me hoxhën ton Abdullah Nelën në emisionin tjetër, por koha për sot që kishim në dispozicion, pra ishte kjo, dhe ne e falenderojmë dhe lutim Zotin ta shpërblej hoxhë Abdullah Nelën për gjithë ato që na tha sot. Dhe shpresojmë që edhe radhës tjetër do ta vazhdojmë bisedën mbi halal dhe haramin më konkretisht sa që folëm sot, pra me shembull konkret që ta bëjmë sa më të zgjallë dhe sa më të afruar të fenë për të gjithë ne. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.